qitë, që ti i ka jep zor, që ti i ka jep zor me mbrojt lojën tonë, është shumë në rregull. Është shumë në rregull. Oj, zemra, Po, mu s'o ka më intereson konektitin. O loja ju të Hajde do flasim për pozita. Si e kanë ti me Ludon të biseda. Thuj një kënd. Kjo e Ludon, thot Benita, se unë e bisedoj sy në sy. Kjo me Ludon, a kene shtrat saj, të bisedu kështu. Musa Nina ma kthen, as ma kthen. Edhe nuk i shkoj mas, kur nuk kam i shku në qështo. Kur njet, kur njet. Se si jam GPS-i i kërkojna. Unë e shprehi pëlqimin, po e shprehi muni unë e lirshme. Mu së më intereson Klodi, Jo, jo, a e ti e beson? shpreh, kur Klodi, kombinon. qa menon? Ti e shpreh, Klodi, a masi- kemi arte unë? Jo, tha, mu nuk e kam as për lojë. Ti e Nuk e shpreh, kam as masi për ta jep lojë. Ludo strategji. Jo, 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 jo. Mu s'o Edhe kam plus intereson jo, Edhe pëlqimi. plus e kam një imazh jashtë që sa i shpije, për kundrazi, Guxim të madh, Nuk është lufta jote No, zbulosh se s'kam unë, nuk jam një tip që e marrë në zero Zbulosh bagazh. Klodin. Bagazh. Guxim të madh Nuk është lufta ose jote lojë të zbulosh madhe. Elionën. Lufta jote është të zbulosh Klodin. Unë e Ata dy po du mi shikime që i zbulu, bën no, me unë ty. e dy po du mi zbulu se... Po nuk është me rëndësi ty Eliona. Se edhe ajo Ti fake. di që ka dikon. Duhet ta Për zbulosh derisa i bën qëto Klodin. sanet, qëto lojna. Këto janë lojna për mu Klodi, këto janë lojna. Kemi pas me ta, sepse mu më akuzoj që jam njeri dot, njeri Lojna, po ti pesh. the, kjo më thiri për takim, Më kjo tha, po hajde thot jo mrena. ti. Dy No. t'jeni rënca, Qa të po. intereson ty? Kjo më tha dy tre fjalë, unë i thash për çka ju tu i thonë? Qëto Apo do me detajet- fol? qëto Tha prit sa të marr detajet e cigaren, vogla, erdhi aty, do me edhe thënë tha, shumë. hajde mrena të flasim. Detajet e vogla, flasim. Tani ti do Po, valla të shohësh detajet e te. Klodi, shikimet që i ka me ty, a i ka edhe me Elionën? Po nuk e di se nuk e kom analizu. Prandaj, erdhe këtu me analizu me pa. Bisedoni ju të Okej, dy fol. tani atë Çfarë që keni shikimesh pas. kam pasur unë me ty që tash je tu fol për shikime? Fi- Shikime, pëlqimi, lidhje. Hajde, fol. Fol. Fol, që ti je provoku se me sy ta kam thënë 100 herë. He, fol bre qitit, vërtet pasha zotin se s'mani. Pasha zotin se s'mani. Ti, Benita. qa? Na dy e dina. A bën diçka? Hajde një sekond. Okej, jo, tash po kuptoj. No, Klodi. Baj? Po më intereson që kjo shumë interesant. Pasha zotin se ka bën klik. Fal Benita, t'lutna. Po më lapsi Mos u nal Po valla, Benita. shumë e rëndësi është kjo. Ti No, the no, no. diçka. Provokime që të unë njerëzve. Unë me e ta tregu kum për Klodin diçka. dy herë e Unë nuk du Jo, të jo. me lëndu kërkon. Jo, jo, veç vazhdo. Realitetet përplasen. Jo, valla, ju dyja po Na- dhe të lëndu. Fal, më fal. Realitetet Më fal. përplasen. Për sekond, unë realitetin Ti e the diçka përplas. dje shumë shumë e rëndësi. Po. Me tregu unë diçka për Klodit, bëhet bom. Unë? Që kjo pra është se po folim shtetë. Ja, ja, ti e fol, E po. pa çfarë është, po e kom kap pikën. Jo, jo, veç një sekond, edhe unë gati të njëjtat fjalë i thash sonte. Mu po më intereson çka kiti Cilat me fol për fjalë? Klodin. Jo, jo, Çka ka thënë ti mu çka Okej, kiti do me me fol thonë për Klodi i Klodin. bën me dyja. No, Po. no, A i bën Klodi me dyja? Klodi. Për çka jeni tu fol? Edhe qajo është që kom e prashë çka. Unë, okej, unë unë po me marr guximin e para. Mas Eliona ti Jo, në me sekond. guxim je pak ma kështu. Unë jam shumë guximtare. Po, jepi, fol. Hajde. Fol, da? Fole! Elektrizim. Shi sa u ngushtu Klodi. Çka ha, ha, A do me fol na dy vet? Fol, more Jo, qëto, jo, jepi. prit, edhe unë jam ka du me një, besoj. Eliona do me ditë ti do me Jo, jo, s'ka vet, ec, jepi. Jepi. Ha, Çka dini ju dy? Se njeri nuk kam qaf me të ba mu një keq. për çka, po fol. Besom, Fol. thjesht. Ha? Qraj. Po më inter- jo, no. Po normal. Më mirë të gjë po. Unë, shikimin me Klodin, unë më duket foli me ty, me shikime flas. Vallaj, unë edhe jashtë ta thash, u s'di çka ti Besom, fol me ti mu. Hajde mundesh- fol me mu ç'thash me Ti mundesh sy. me mohu sa don. Çka? Ti mundesh me mohu sa don. Çka me mohu? Çka? Po ti ai vet ai që thu ti flirton me sy, që do me thonë ti Po- e merr si, ha. Po Çka ti po ma bjen trego ajo rastin ku Po ne çka ke është kemi ajo flirtu. gjoja që kish bo bum që ti nëse e kishe kallzu? Që kjo? Hajde fol Benita, fol, pasha zotin. Jo, jo. fol. Jo, veç Ai po nëse du... ti do me cek rastin ku jam ku- për kujdes për ty, No, si no, diçka. ajo temë është na dy që e di. Okej, fol. Jepi. Se diçka është. Po, ka diçka këtu. Përderisa po zgjat kaq shumë. Fol Benita. 5-6 javë. Fol. E pse tu një në siklet? S'jam tu një siklet, jam të No, tonë fol. Unë të një Klod. Siklet? Fol more qa, jena të tonë bosh, pse nuk po Hajde flet? foli që ato aty. Po qa, pse s'po flet? Fol qa kena unë e ti? Po jo, po nervozohna. Po nervozohna. Se unë po du me di kjo, qa po du me thonë? Qa kena komunikojna me shikime? Kena sa ma shumë se shikimet. Mu po Ah, vjen qa të keq, kjo se është nëse bomba e ka shikimet bot unë e njëjta ti? cene me të Unë e ti shikime. Çfarë bombe është kjo? Çfarë bombe tash kjo? Çfarë bombe? Çfarë bombe kemi unë e ti shikime? Kupto diçka që premtime si keni dhënë njëri tjetrit. Do të thotë si ke borxh diçka që t'ja mbash fjalën. Hajde, s'ka më mbajt asnjë Tu fjalë. je vërtet, Qa nuk kemi është mbajt? dashnia, me respektu kaq shumë. Leni, mos të hyni, lene Benita. Jo, jo, më duket, apet so ka Nuk është dashnia me respektu kaq shumë, mos u ja përplasë. Jo, jo. Cilën pjesë edhe Leona pas ka një bombë, do me thonë. Normal, është e njëjta po. Flasin. Cila bombë? Edhe Që po e bën me të dyja të njëjtën. Thuma mu. Ju veç një sekond. Hajde, fol. Veç një pyetje Klodit. Ha. A ki raport... Po, bre, po. Fol, deri. Fol, fol. Folni, more, folni. Nuk kam besuar. Klodin sa në keq. Nuk i ke dhënë premtim as Klodi premtim ty Tash për kjo besnikëri. bomba e Benitës Prandaj fol. për cilën krejt jeni tu çu në kom, E, as se pse i ke? Benita e unë e Pse i ke? kuptojmë me Pse i sy. ke? Ajde, ulu, Jam të ik, ulu, këtu jam, ulu, ulu, këtu jam. Respektoje vajzën. Unë e kjo, çka po, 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 Respektoje. çka, çka po, he, fol, Tu je Benita. fol, se tu fol pa lidhje, no, po jo, se s'jau lon, s'jau lon, nuk më intereson, qa doni me bo ju lojë na pa Nuk e ke lidhje, burr, nuk e ke provokime, e dashur. shkon e shpreh Tu ja pëlqim për vërtetën. lojë, that's your problem, nuk është problemi jem, mos më prek, mu mos më prek, okej? Hajde, cilat janë shikimet tona që ty të kanë ba me nënkuptu diçka më shumë? Pëlqim për lojë, më shumë Hajde më kallzo, më kallzo çka janë, më kallzo çka janë shikimet, unë nuk e mbylli. Hajde më kallzo mëre, po la shqyqare. Cilat janë shikimet që unë e kjo kena pasë, jena kuptu për diçka. Beni mos harro që është lojtar dhe po e bën me të dyja, Për do çka? ta thuash Për çka? Që vërtetën. thënë kesh për pëlqim për lojë? Jo. Se mi bindur Mos mëre? harro që Është e është drejta lojtar. jeme Benita. Është e drejta jeme me Mos besu që harro ke që bërë është për lojë. lojtar. Pak me më njoh, që më ke thonë që të njoh. Beni mos harro që është lojtar dhe këtë gjë po e bën me të dyja. Pak, veç pak. Nuk është fare në rregull. Beni duhet flasë tani edhe Eliona duhet flasë. Fol Elion se që ato që Klodi pak me thonë, po ti është s'me duke lënë bërë të me fol, dyja. valla, të Fol, të thonë, e more fjalën, Çka fol. pate me thonë Bo e pyetja? guximshme, No, ato që je po, guximshme. Po, po, Tuja. po, po që ato që po donë pyetjen me a bën, le t'ja bën. Ama përfundoje se ishte Boja. fjala jote. Le t'ja bën Eliona. U bëre emocionale. Le t'ja bën Eliona pyetjen. Se more guximin. Le, no, zemra, në çfarë guximi. Tha more, pa çfarë dash me thonë? Çfarë e bomba për ju? Le t'ja bën. Çfarë bën? Le t'ja Pse bën. ma ban me sy? Le t'ja bën. Ndërsa Pa ti loje tu Eliona, bën, po të Benita. bësh shikimet Pa loje Klodi. pa lidhje je tu Me të bën. ngrohta. Pa loje pa lidhje je tu bën. Pa loje po Me sy s'ta bëj Kjo me foli, shty. kthehet ka Me unë, sy po jo, s'ta bëj tregot me vërtetën. shty, Ti e fole, shikimet, bomba, sene kthehet ka unë ma ban me sy, që mos me pa tjerë. Pyetjen, po ti komunikon me sy, more vlla. Nuk më dallojnë a veç na po kejt njerëzit. Komunikon Se me me sy. mohan, po. Çka kam komuniku me ty me sy? E, aman. Më Ka zot çka kena Ik, komuniku me aman, sy? Ik. Ka bë ngacmime Ka për afrimitet. Po, normal. Unë e ty me sy, kur ke pas të afirmitet me mu, që dy muaj. Një gjuhë shumë e vështirë Ka për të dalë sa folur. mrapse. Se janë Fol. Nuk dallohet. Kur kam pas afirmitet me ty. No, s'ka çka më të sepsu. No, je tu fol pa lidhje Benita. Për çka? Për çka i bi pishman? Rasa nuk dhe ishte vërtet Klodi, Çka i s'do bi unë kishte pishman? nerva me një femër Çka pesë thash unë? mëngjesit të luaj dhe të kërcej me Benitën ashtu siç e ka bërë. No, ajo pjesë u kon. Bëja pyetjen Eliona. Ju veç një sekond, se s'jam të kuptu. A ki pas, do me thonë, afirmitetin e njëjtë, edhe me Benitën edhe me mua. Ku e keni A pa i keni- afirmitetin No, e no, njëjtë? veç një sekond, se përderisa thot Benita, e kom një bume edhe unë as 10 minuta Po. ma para kum thonë që unë me desht, me fol diçka, po nuk po du se qes shumë keq. Kjo del edhe e ka të njëjtin sen, po më intereson vlla, e kena të njëjtin Të gjë. njëjtin No, no, veç një sekond. Voilà, Jo, jo, se Jo, unë jo, s'po s'keni du. me thënë në Jo, vesh, jo, unë folni s'po du këto, me dalë folni kundër këto. teje, amo që kjo E po unë ma çka bi. thash? Edhe Fal, për pyet, no, fal, jo, Klodi, raporti që unë ka gojën pas me ty është i Unë njëjti. të kom thonë 100 herë, të kom thonë, a je ty bot njëjtat sene. Cilat senet njëjta? Cilat janë senet e njëjta? Raporti sene jam se unë e bom- me Elionën unë e bom është i për njëjti Klodin. raport me Benitën. I njëjti raport unë me Benitën e me Elionën. Unë e kam raportin me Elionën siç e kam me Benitën. Qa jemi ty fol? E që ki raportin me Elionën? Cilat baza, cilat argumente? Jepi. Hajde. Veç një sekond. Një sekond. Çfarë më Veç Benita me sy mos bë, se për një me është serioze që kjo, mos e merr si luaj. Po kjo po kthete po ma ban me sy. Ja dhe mu ma boni. Po de? Jo, aprovimin e situatës, Apro, kupton? a, ja vepron ti atë vepron. Ka një gjuhë Shumë të thellë, është një gjuhë të cilën nuk e kapim ne banorët, është një gjuhë që nuk e kapim kamrat, por është e vërtet këtu Po, mes ti tha ke nesh. diçka keq. Po ti tha ke Dhe diçka keq. gjëja që është e vërtet ti nuk je gabim. As Eliona s'është gabim, as Klodi s'është gabim. Se pe bën mënyrën e vet ai, he's good. Thjesht So, pranoni po pra, po gjërat e njëjtën bukura. gjë, prandaj është edhe kaq confused çështja, sepse kjo nuk din më si mu shpreh me fjalë, normalisht sepse është një gjuhë tjetër Se s'po e ndaj pranon as folurit. ky. Po nuk e pranon, po tash do ta pranoj sepse diçka Vajzat- është që e mban Qa Benitën kam me këtu. pranu me Benitën unë, që doli Benita para 5 ditë që tha kam pëlqim për Klodin. Po si ja ki dhonë, Po qas shumë keq. ai Po, kontakt edhe Beni e tha të Jo njëjtën. vetë tha, s'kam nevojë me pas raport për një person për me mbri deri në pëlqim. Kjo po, po, kjo po. Çaj ty fol? Është tipi i Çaj saj, e tu ashtu, fol? është tipi i saj. Pa që pra ashtu. ku është raporti që unë e kam bë punën me i pëlqy kësaj. Po ti nuk e ka Shikimi, hapur kjo Po, se ju shikimi. jeni të E ka- e fikishe, ka hapur unë e kam pru veten për me pëlqy këto dyja. Po. Ne ki bo. Po, shumë e saktë. Edhe Benita nuk është kot këtu se po ma nxirrni Jo, gocën. Benita se Unë me shoj. këto- Është budallë Benita edhe se shoj. jo, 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 unë nuk e pranoj. Unë kam me Benita Elionën, is not kam stupid, kërku bro. falje Benita is për smart. hapësirën e Benita you keqkuptimeve. can fuck with Benita. Hajde Benita. Edhe babës vet, edhe për në atë moment nuk ka pas më afirmitet. Tha që edhe kjo rast se Okej. thotë diçka për Njëjtën Kjo është gjë e mi ja ka dhënë Nëse të ti- dyjave. Edhe Do me Benita thonë është gjëra diçka keq, dhe diku aprovohet që Klodi është reale ajo që thënë për Klodi dy vajzat, se Benita dhe Eliona Benita. nuk janë shoqe që të merren vesh. Po, po, po ja ku Kundra momenti. Klodit. Përkundrazi, Eliona kalon dhe e mu Benita baba. ka luftu njëra tjetrën lojë Po. dhe të dyja nga larg kanë arrit të njëjtin konkluzion për Klodin. Po, pra. Dhe këtu del aprovohet që konkluzioni për Klodin është real, që Klodi po ju jep afrimitet, ngacmim, ngrohtësi, pëlqimin vajzave të dyja. Po. Veçmas. Po. A ti kam dhënë? Po e kom nga Shikime ngacmim. Çdo mëngjes, sa herë zgjohemi dhe vazhdo muzika, kërkoj njëri tjetrin për t'ja dhënë këtë pëlqim me sy. Këtë nuk e lut E pra tokën. nuk e pak para, që Ha? shikimi për ngacmim pëlqimin. Është vetë kërkimi në ajer. Kërkon njëri tjetrin. Ha? Kush e kërkon njëri? Kush e kërkon njëri tjetrin? Po sa po zgjohet e kërkon Eliona se ka më afër shtrati, Eliona, pastaj Klodi. dalim tek pasqyrat e make-upit që e kërkon ti. Mos broj sa. Yes? Unë e ti It's right. Për mua. I'm right. No për ty, për I'm mua. right, bro. I No, know. për mua I të feel. Për I mua see. të Mos e thoni, prek. më fal, për Të mua qesim të biseda thoni. për Jo, Romshi. për ty. Hajde. Po Po ne nguri jam toj. mos Ti më pa prek, mramit po e s'jam pse zënë me të prek, Pa o mramit, djalë. pa mramit. Mos thuj mos më prek. Hajde, qartu. Mos thuj mos Po, më s'du. prek, se Jo, nuk jam mos u të prek, qarë. se nuk Po, jam nguri zënë Mos u me qarë, të prek. Benita. Nuk jam Pa zënë me mramit. prek, se e ke bërë këto alut. Ah, no, no. Benita, E ke po bërë nguri këtë toj. fjalë, mos më prek, mos më prek. Po, mos e sjep Po ka Tani, dalë vlla, se unë okay. tham, unë jam edhe nuk Unë tham, mos më pa prek. mramit. Ja, Që tu është handle, pe pas ka problem që ka prek. Ora, nguli thoj. Mos më prek, mos më prek. Jetë Ai, zgjidhje nuk ka. Po ti e vetë je viktimizu Ti ke për qenë të Po nxjerrë keq në ty. Mos Ti më para prek. dy neç, Benita tha. Unë me ty s'kam pas raport kërka, as biseda kërka, sepse ti e kanë gjithmonë me Lionën e Londrimin. Tash ti po vjen këtu e po thu që ti e Liona keni pas tjetin raport me mu. Qysh? Raport ngacmimi. Mos rrej! Je kundër. Ec, jo se jeni ty rrejt, po doni mu me më qitë keq ty rrejt. Po! Unë nuk jam të fol, unë E nuk tha, jam e të tha, fol. ti s'ke këtu, mas fol për diçka që nuk dëgjove, për diçka që dëgjove mas fol. E ka pas raportin njëjtë me to? E ka pas raportin njëjtë me Si to? si tha Aloni që thonë se di shumë sene. Jo, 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 qa, qa, shumë thjesht. Benita Zena, a e konti ajo që më ki thonë, Londër nuk din shumë sene, pse ti menon që dej me një pikë edhe Klodi ka pëlqim për ty. Kjo sa po tha që nuk e mendon. Ktheu. Okej, unë e kam pëlqim për ty. Juna, ata ka thënë kot. Edhe Eliona ma ka Unë- thonë unë senin kam e njaj, që aku bojnë Pëlqim, jo nëse don mi e unë kam dyshimet, shpreh bën një pëlqim për ty, pyetje, kam- mos Pëlqimi Vazhdoni, vazhdoni. Disa në ndryshme, ti pëlqimin e shpreh dje si person. Po, si person. Po ceke, ceke. A ka të Si person, po, se mos me pa më pëlqy mu Po si edhe nëse person, ki- po s'kisha mujt me pas raport shoqënie, si që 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 kemi pas na për dy muaj. Jo, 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 jo. Je tu acaru për një temë që s'ja vlen mua No, unë acarohem, se ti erdhe këto, edhe ju thatë, edhe aprovut, që ti edhe ajo keni raportin e njëjtë me mu. Ju keni raportin e njëjtë me mu. Unë me to, pse unë e kam mbrojt Elionën, e jam kujdes për to. Bash për raportin që kemi pas. Ku kemi pas raportin e njëjtë me ju? A mund është mu ma tregu ma sena dyja të njëjtën? Jo, veç një sekund. Unë jam ka habit në vlla, nuk jam ka di... A, Klodi, a të kum pyet unë ty shumë shpesh, a, a ja thu Benitës njëjtë sena, a sillesh me Benitën njëjtë si me Po mu? kjo vetë të thonë, ta sharova tash, a i keni sytë e vesht hapur. Kjo tha, çfarë mrami? Klod, unë me ty, kur unë ja bona një pyetje tha se kam pas mundësinë as për biseda, më lera hat, mos më fol. E më tha kjo, se kam pas mundësinë as hapësirën me pas një raport ndryshe me ty, përveç hajgareve që kemi bë, sepse je kanë gjithkohën me Elionin e me Londrimin. Tash ti po ma ban mu pyetjen e po më thu, a ke pas ja ke thonë të njëjtat sene. Po, pra, po. Qa je Cilat tu sene fol? që i pas ke thonë Elionët që nas pedina? Se do me Qa thonë të kam njëjtat thonë? sene janë Qa të kam dashurore. thonë? Nuk i kam thonë, Se kjo une, të thonë, ajo po të dhe thonë fol, se që fol një bre, që ku Eliona, jemi? çfarë tha, çfarë fjalë ti ka thonë? pra, Thuaj, bash ma realiste Lutem beso. Nëse e thu para Na krejtve. gjeni pjesët Se e mu Jo, Alba kam Ka edhe një një pyetje pyetje tematike për Klodin. Qa të ka Alba kam thonë? një pyetje tematike për Klodin. Ma mirë qëte, Benita, qëte se Alba, publiku dën me Kemi di. ardhur me një pikë Publiku shumë dën të me di rëndësishme çfarë për ka thonë Klodin. Elionës. Kemi ardhur me një pikë shumë të rëndësishme për Klodin. Klodi, në bazë të situatës që është kriju, që ai vajzat po të keqkuptojnë ty sikur ti ke pëlqim për të dyja vajzat dhe po ju jep sinjale. Ti nga sot, a je i gatshëm që përfundimisht largohesh nga dy vajzat që mos shkaktosh më këtë keqkuptim Jo, nuk dhe ndjesitë e Jo, po vajzave normal, më na veç i na mos largu. garkohen më Une, shumë. une për mas vete, pari, unë me Elionën, ka tri javë që jemi largu në atë Po aspekt ti që ke tre javë që po e bën të njëjtën Sa i bisedë gjetën me bashkë. Elionën, sa ju gjetën çka? prapë Po s'ban me për të bisedu me njëjtën një njeri. bisedë. Jo, jo. Jo, S'ban me të fol me njëjtën. ta, ti ke Jo, kanë më për të sepa me sqaroj Albin tu jetën. folën vesh. E po vjen mu ka zon që kjo princepa tjetër në recept tu tu fol. Klodi, të njëjtën Hey, bisedë bro. po e bën me Elionën. Na fola bro. një gjë bashkë unë edhe ti privat? Çdo Ne të bisedë dy. e imja me Alben ka qenë drejt për drejt në prime me ston teleshikuesve. Unë tash që keni me folë sy, në cep, me skrejtë, s'ka me me mësirë. Alben, Pse ti, s'kam qa kur me e ke mësirë? pasë fermitetin Unë me shtes, Dolce, me mërzit ti kanë Alba, folë i në di cep, dy ditë, me Alben, vesh me e ndalë ter, me i thëmë, në vesh, Qa që më intereson. Non, jo, mos më hani se në pa lidhje, të lutem. Edhe i ti, e ti, vini këtu më akuzoni, sepse une, Ore ne po pyesim po quj, ata, se po po une, largohesh nga dy une pata vajzat, një bisedë, Se po i ban sedër akoma vajzat, po i ban akoma Sedër unë ty, muhabete. Ti Sedër unë ty, akoma- fol Benita, fol, Ngroftësi sedër që unë je. ty, Ti ngroftësi kësaj, akoma po a e kam pas përdor përqafime me ty, Elionën për a jena biseda përqafu, të njëjta. a kena pas raport afer, ti vetë më ankove para dy Ti nesh që ti me mu, akoma me s'ke mujt Elionën me po e pas bën raport më shumë se bisedën e një hajgore. që je duke bërë tre Jo javë. ankove, the që unë me Drama ty, Queen, ta bona Big një Brother, pyetje, ta Klodi. bona një pyetje, Alba, unë atë thash rajt Benita, këtë moment. jo, unë thash, pse nuk je sqaru me mu, Jo, një sekond, të vlerësu të kom raportin anku, shoqënor, të kom anku. pse nuk e ke sqaru pjesën e paragjykimeve me mu, e ti më the, Një unë s'kam sekond, mujt të kom kur, anku. se ma shumë se me nej 2 minuta me ty, ose me bë hajgare, nuk kam mujt sepse ti e kanë gjithmonë me Londrimin edhe me Elionën. E ke thonë? A më të kom anku? Ani merë, ç'është tot? Okej, Ke maj s'është san ankesë, të okej, kom s'është anku, ankesë. ankesë që diçka tjetër. Në mënyrë zemër. indirekte, përderisa e cek Zemra po, jam anku. përderisa Po e ti cek, pyete në mënyrë zemër, ti the indirekte. pse nuk mu po, ke shpreh. Po dhe, Edhe të okej. kallzova, nuk kom pas po, mundësi se kena Po, me edhe ajo Elionën, do me edhe me thonë, Londrimin. po, ajo do me Ama thonë nuk që ty është t'ka pengu. ankesë, Do me zemër, thonë që ty është t'ka pengu një përgjigje farë mënyre. jotja. Ty t'ka pengu një farë Ma mënyre. bani Klodi, pse nuk je, që, ma, që më ka ofendu për kënë se Benita shkon me meshkën për pare. Edhe ma bani, pse nuk nuk e shprej që e ka në paragjykume jashtë, mu që më ki shokin ma të mirë, nuk të kisha prej. Thash se ti, ja u ke jap kohën mas shumë të Londrimit edhe Elionës. Edhe nuk kam pas mundësime të shprej. Me mu maksimum, maksimumi 2-3 minuta edhe u largu. Jo, jo, keni pas mundësinë për No, ma zemër, shpreh. beson. Po, Nuk ma ka jap se Po, ky non stop keni- u kanë me keni- këta dy. Non stop jeni kanë bashkë Jo, Londër deri me bre një pikë Benit, po jo keni loje. pas edhe momente bashkë që keni mujtë më shpreh, po keni dash me bo lojë te pjesa, po më pëlqen, s'po më pëlqen. Nuk çka? Pas nuk e nxjerri kesh. Beson. Klodi Akoma tjeta Kjo erdhi, biseda e po me Elionën hajde tre të javë. qartu. Apo Kjo po erdhi te une. pëlqen që Oj, përdorësh ruju. emocionin Kjo e një erdhi te vajze une. 18 Kjo erdhi vjeçare. te une. Për ta Që kjo? përdorur prapë. Tash unë e presion kësaj, para një jave doli të thonë, Jo, jo. Klodi është viktima në këtë Klodi çështje. nuk ka lujt me Alba e ndjenja pa qëndrueshme. e asnjë femrës. Es bre, Sa di me pas kam marrë. luajtur me ndjenja Klodi tuja. nuk ka lujt me ndjenja. ndjenja Po, juve ku po ju ndjek që kanë pëlqim? Jo, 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 jo. Po kuptoj ato vlla. Benita, Eliona, Eliona, me agresivitet, hajde trego. Le të flasim. Unë për kuptimet me to. Unë kam kërkuar falje. Unë kësaj gjithmonë i kam thënë. Nëse përsa Fal, ama nëse ti, ti, kjo është i thonë që unë jam të të bërë presion psikologjik mos me fol. Ani fal pra. Fal. Jo, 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 është me dini Albës. Qa do që thot Eliona, unë e pash presionin psikologjik që ja bëre ti Elionës. Hajde fol! Jo. Ajo me të vërtit Po, me dhe hajde. agresivitet, është në mënyrë indirekte po i thu mos guxo të flasësh. Kush? Ti, Flasin, Eliona. qe. Qe se kqyri hiç, nuk flasin. Fal Eliona. Ashtu ashtu. Eliona është Jo, momenti, jo, o që ka flit lut me tamam ndjenja, edhe nuk ka lut pastro me veten ndjenja, tënd 100%. Marrë du të më Se beso që Jo, Marrë du të më juar këtu me Limi, thonë që unë nuk kam ka lujt me lujt me ndjenja ndjenja. tuja. Marrë, se Unë- cili unë prej edhe- jush që unë mendon. edhe- Se edhe cili Klodi prej jush kur s'ka nëse me neve, mendoni, thash, Klodi marrë më Nuk ka kishor. lujt me ndjenja, edhe, edhe sa s'ke Klodi me neve, a e thash sanin e njëjtë. Se ti do me emroj çdo moment. Nuk jam të e mbrojtë, Edhe Eliona e di që do me emroj. Unë kam lujt me Nuk ka lujt ndjenja. me ndjenja. Hey, ju vet, edhe ti, je tu tregu shumë e dobët që ju të përfshi veten në situatën të cilën mundën me na akuzu mua e Elionën, e ti je tu S'po bë kishe flas raportin me mua e këtë njëjtë siç unë e kam pas me Elionën. Je tu tregu njëri ma fac këtu mrena, se unë me ty se kam pas raportin kërka hiç ashtu, edhe bashkë pëlqimi tonë dhe prapë si pëlqej, se përse ti erdhe këtu e tha që raportin e kemi pas njëjtë, edhe kam me kallzu diçka, çka kallzove, Kush tha unë e ti raportin e kuptohemi njëjtë? me sy. Kush tha raportin e njëjtë? Unë e ti ka... Kush tha e tha, raportin e njëjtë? Ti nuk e Unë e mohove thash- asnjëherë. Vetë fakti që ti nuk e mohon, je tu e pranu në një farë mënyre. Ku? Pa e një Elionën nuk më me thonë po jo. Pa e një Elionën nuk më me thonë po ose jo. Hajde Labinjo. Bravo. A ki thënë ti Hajde. Benita që s'po du me fol se e qes shumë keq Klodin. No, nuk kom thonë Fal, keq, Eliona. po e lëshoj bombën. Vazhdo. Fal, apo dëgjon ajo? Po. A ki thënë ti mu, oj be Alba. Qa ke, more, ti, A moj ki qafë, thënë, oj Alba? Barba. O ti Foli je me tu radhë. fa, kot me fol, se s'po- nuk nuk jam të fol sa, një, sa se më të fol. A mënyra Jo, që me fol, unë e qes shumë keq Klodin. Elionës me të mbërtitur. Fol. Fol Eliona, do me thonë Kush guxo s'u të fole, Elion? po i thot Elionës në guxo, mënyrë unë i indirekte thash mos fol. guxo të flasësh. Eliona, fol. Alba, jo. Jo, jo, jeni gabim, jeni gabim qëtu. Gjuha e No, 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 jeni jo. gabim, se nuk ka lujt me ndjenja, more djali. Gjuha e trupit. Nuk ka lujt me e ndjenja, mbërtitura, kuptoni vlla. Agresiviteti. Pas me ato nuk ka Fol, lujt se prej Eliona. prajmit dytë ky ka tregu vlla, është me status një djali. Qysh mundet me lujt me Mos e- ndjenja? Ua, po e mbroj Nëse ti e Klodin. Po aprovon një vetë me status lujt, është ajo nuk që ka kyn faj i shtesh, more vlla. ndjenja që një hik, O, statusin, djalë, po ky nuk ka statusin e faj, ndro nuk ka direkt. lidhje, Nuk është ky ka tema statusin e Klodit. vet, Unë e Ne kuptoj po pyesim Elionën, atë që e fsheh ti për Klodin, po fsheh edhe Eliona, kuptoje Po situatën. çfarë po faj ky në këtë mes për na? Klodin, ku Klodin po ju përdor Nuk të është dyja. fajtori. Unë aty edhe dëgjoj. Jo, jo, po s'u afro me Elionën, unë Qa isha ke, këtu. more, ti, oj budallic? Alba isha këtu. Hajde, A se je po të i rezi? bën Kush të i ba presion jam të fol me limi. Ti je duke i bërë presion Unë edhe psikologjik. Eliona, pjesën tonë e kemi sqaruar dhe të dy jemi kanë fajtor në atë pjesë. Nuk është as ti si e mirë, nuk e ka fajin vetëm ajo. Faj kam pas edhe unë. Ti ke fat djalë kam që pas ke edhe dy unë. vajza shumë mira që të pëlqejnë edhe po të Jo, more, me vlerësojnë edhe ndjenja po të s'kam lujt. Lujt me respektojnë. ndjenja, unë e ta ndjenja që sa që ta të e Far aprovu. sekreti, Alba je tu Ky fol që pa kalon lidhje. hapësirë kalon, dhe me ndjenja nuk ka lujt me Benita dhe ndjenja. Eliona të flasin të vërtetën, jo Klodi. Foli Benita. Qëndro pak në temë. Unë tem jam të najt, zamra. Unë ty po të ju jeni vlerësoj të- edhe Eliona, se jeni dy vajza shumë mira, po e respektoni vlerësoj. atë shumë Ah. ndjesinë, sa që nuk doni me nxjerr Klodin keq. Po është Klodi që po përdor mirësinë tuaj, po bën presion Eliona. psikologjik. Ha folni në mënyrë indirekte, po ju thot mos folni, No, mos mu jo, guxoni me mu fol. Nuk ka të më thonë. As indirekt. Elionës as ja bëri kështu, tani. jo. Eliona është momentit, lutem. Ti e din, ama Ke është momenti ti të No. pastrosh nga kjo histori. Unë nuk kam çka me thonë. Ka me dal video. No. E di që është e vështirë, ama ti më çdo herë beso po më e qan kur vështirë është kur nuk flet, se do ngelesh në mes të kësaj hallke, Edhe upe në mes shumë. të kësaj trysnie, Jetë up. dhe çdo prime do dalësh ashtu si prime i kaluar. E thatë fjalët, i hyt valles, që rasti unë për ty Klod flas, kam diçka me peshë të fole dhe Klodi del keq, mos harro që Klodi është lojtar, nuk e ke as bab, nuk e ke as vlla, nuk e ke as të dashur, dhe nuk e ke as dashni, dhe nuk e ke as një premtim borxh Klodit. Dhe Klodi tani, çfarë po bën? Po kënaqet që ka dy vajza të mira në krah që po e pëlqejnë, që nuk po ja keq përdorin. dhe nuk po ja përplasin të vërtetën sy dhe njëkohësisht Eliona ai ty po të bën varur se ka tre javë që bën biseda të njëjta me ty. Po të mban të varur Eliona. Dhe tani të bërtiti, t'u tregua agresiv tha, hë fol, tento fole, thuje. Në mënyrë indirekte po të bën presion psikologjik që të kesh frikë ta thuash të vërtetën. Dhe është krim kjo që bën Klodi. Ore ka tre javë që mban vajzën me të njëjtin muhabet veçmas. Fare s'do i le, do i le kështu Amive. Alba do ngjitesh me Elionën çdo hap. E pa se si ja bëri presionin psikologjik, se ne kena eksperiencë. Ne e kuptojmë kur mashkulli sillet ashtu. Boll, mos i flit më Elionës ashtu. Unë flas më Alba Mos i flit më Elionës ashtu. Unë jam ty thonë. Jo fare. Çfarë ke më te oj budallic? Fare, se i bërtite me bërtitme që parë. I the hë fol. I bërtite, presion psikologjik, që në mënyrë indirekte mos flase. Ti mos i bësh ty vajzat me moralin e vajzave dhe pëlqimin e vajzave. Unë moralin e vajzave. Unë jam të pshty moralin e vajzave. Po. Unë jam të pshty moralin e vajzave. Si më flet mu për moral, e ke ka trautu në sy. Keni bë skenar, e vjen këtu mu për moral. Alba, moral ti mu. Ti të mu që më kam prek moralin e vajzave. Unë moralin e vajzave. Përdor të mirën e vajzave ke bo aktrim prej fillimit. Mund t'i short marrë se ti. Çfarë do të mbaj keq i pikut je ti? Ti ke dhënë Se po e bën Klodin, do me fitu pik tani te Klodi, që ti jesh afër me Klodin, a nuk po të vjen turp që Klodi po përdor mirësinë tuaj, që ju të keni frikë t'ja përplasni Klodit të vërtetën sy. Po ju a përdor të mirën, jo ka lujt me ndjenja. Po ju a përdor të mirën. Feminizëm, për gjëra tjera, më trego mu ku Alba ka qenë shembull. Folni pak. Single Limi, single une. Nuk më ka tradhtu Limi. Kur single Limi, single unë. Dhe une kam atë shumë guxim sa që unë them para gjithë botës që unë kam zgjedh një mashkull, e pranoj ndjesinë time, realitetin tim, dhe Alba e kam pranu që atë mashkull do e mbroj kundrejt gjithëve. Ama Alba nuk ka marrë këtu që t'i mbroj meshkujt e tjerë pse më japin shikime të ngrohta ashtu siç i jep ti dy vajzave Elionës dhe Benitës dhe sapo u vërtetu këtu sepse dy vajzat që s'kan fare shoqëni njëra me tjetrën të dyja kanë arrit në të njëjtin konkluzion për ty Klod.